Që në 2021-in, e gjerë më sot, unë nuk kam gjetë në asnjë moment një rrugë zgjidhje të problemeve të mia, vetëm sa vinë edhe shtohen nga dita në ditë. Sidomos nga një vit e këtej, po akoma më shumë, me zonjën që kam përballë. Po pse çfarë problemi ke me mua? Problemet që kam me ty, problemet që kam me Simon Leshin, jo me mua. Më lër të mbaroj problemet e mia. Të gjitha materialet e mia dhe nuk mori të vajzës vetë. Më lër të mbaroj problemet e mia. Lekët e tuaja kërkoj, gjejmë, fakto, ta njohësi borxh. Ne përshëndesim zotin Simon. Zoti Simon, kush është, lutem? Se ju drejtove, ky është Nikolin Gjinaj. Ish miku i zotris. Pra Simon Leshi është miku i Elizabetit. Zonjë nderuar. Pra është ish vjeri i zotit Nikolin. Ish vjeri i zotit. Dhe juve thoni problemin e ke me Simon Leshin. Po me Simon Leshin e ka problemin. Zonjeni, që në 2021-in, unë kam qenë i martuar dhe jam i divorcuar. Problemet kanë nisur për një debat komplet verbal, që nuk meriton të diskutohet. Dhe bashkëshortja ime më bëri një kallëzim në policinë e rrethit matë, të cilët më arrestuan. Dhe zonja, për të viktimizuar se gjoja, unë isha person i rrezikshëm dhe kisha bërë gjithë këto rrezikshmëri në familje, që unë ja kam plotësuar të gjitha kushtet asaj dhe gjithë pjesëtarëve të mi të familjes, ka zbrit nga kati i dytë me qerçaf dhe zbret në tokë. Zonja, për të viktimizuar se nuk e kishte as nga dhuna dhe as nga kushtet që unë nuk e kishte. Në çfarë ore, lutem, me qerçaf? Me qerçaf ka zbrit rreth orës 3 të mëngjesit. Ju ishit në gjumë të gjithë? Unë ishem në gjumë. E lam si debat. Unë i kërkova një sqarim. Ç'është kjo përgjigje më zonjë? Thamun që më tha nuk jam shërbëtoria jote. Po unë si jam gjithë ditën në punë në beton, tha e ke për detyrë si e krye familjar. Dhe vetëm nga kjo fjalë zonja shkon, bën një urdhër mbrojtje dhe ti përfundon burr. Po ti ku e kishe gojën? Se tash ti ku e kisha? Po fal tash. Unë në qoftë se është vetëm kaq. Pse do të zbrisja ajo? Kishe mbyllur derën me Chelsea. Po pra, prandaj. Era ishte hapur sot jardit. Nuk kishte Chelsea. Ajo për të viktimizuar, kisha frikë se më dëgjon, ka thënë edhe në polici, kisha frikë se më dëgjon dhe nuk më lënë të dilja. Largohet nga banesa dhe vetë te komshiu afër, që nuk i kemi marrëdhënie të mira historikisht me ta, apo konflikte pronash të parë kështu, dhe kërkon ndihmën atje dhe njofton policinë. Në orën 5 të mëngjesit të arrestohem në komisariatin e policisë Burrell. Po ti s'kishe bërë asgjë? Vetëm ky debat ka qenë për tovolinën e darkë që nuk shtroj ty. Nuk dolet për hallë. Që kishe shtut me stut, hangre dark, erdhi në shtëpi, u zut, përfundove në burg. Nuk është faji im. Nuk është faji jot, por unë çfarë të bëj unë? Me mua çfarë ke? Unë duhet drejtën tim. Me mua çfarë ke? Materialet e mia, ato që materialet tuaja unë i di. Tani dalim tek materialet tuaja. Sepse duhet të kuptoj dhe publiku që zonja që kemi këtu dhe që i drejtoi zotria është motra e zotrisë. Pra, që të flasësh shumë me vllajin, domethënë duhet të kesh guxim shumë të madh edhe kurajo. Tani për çfarë materiale shflet zonja? Në 2019 gjatë kohës tërmetit shtëpia jonë u prish dhe u bë pa banuar. Po. Dhe të gjitha materialet. Kush janë materialet e shtëpisë? Po. Mobilje, gjëra, kushtime. Pra, mobilje elektroshtëpiake, materiale, kushtime ato nuk i di më zonja, nëse materialet ja kam marrë në shtëpi, këtë e pranoj. Po në të njëjtën kohë kam pas edhe ca rroba të tjera, jo shumë që i kisha marrë për nevoja në kohë më përpara tërmetit, të ish kunatësime. Marte Leshet, ish kunata ime, dhe i kishim patru. Të motrës gruas. Po pëse, zotri, qare pas ke shpinti magazin, pra gjërat e motrës, gjërat e kunatës. Unë të mëndova për mirë që ti ndimoj, se tërmeti e ndimoj, gjithë Shqipërinë e ndimoj dhe të tjerë. Po materialet e mija, pse i mori Simoni? Ta shi unë për pjekët e mija i kam bërë. I kam bërë për pjekët e mija, i kam bërë të gjitha e sapet. Nuk më është apur asë të tërë. Edhe unë jam drejt ndarës me punë të tim. Edhe unë jam drejt ndarës me punë të tim. Cili është motivi që një grua të thot që më re buri kotë? Ata nuk e di unë. E di Elisabeta që është ndimu nga jati për mendimin tim. E kanë pas plan të bërë. Po ju, a dueshit? Jashtë mos e dueshim. Po, si mundet që një grua një ditë thot të zbresi me qarqaf? Për të viktimizuar. Dhe të lajmëroj policinë dhe t'i thotë ky më dhunon.